Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit ka bërë disa ndryshime të rëndësishme në nivele drejtuese të disa komisariateve në vend. Ndër më të spikaturat është ajo e kryekomisares Nertila Meta, e cila nga detyra e specialistes për dhunën në familje në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë është emëruar shefe e komisariatit të Librazhdit. Ky është rasti i dytë në vend që një grua drejton një komisariat, pas emërimit të komisares Ediona Dano në krye të komisariatit të Policisë Kuçov gjatë muajit korrik. Ndërkohë, kryekomisare Klon Halili transferohet si shefi i komisariatit të Bulqizës. Në komisariatin e Dibrës, kryekomisar Altin Lila largohet nga detyra për t'u emëruar specialist për hetimin e krimeve në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë. Në vend të tij, si shef i komisariatit të Dibrës, emërohet kryekomisar Mari Glenduçi, i cili më parë drejtonte komisariatin e Malësisë së Madhe. Detyrën e shefit të komisariatit të Malësisë së Madhe e merr komisar Claudio Zhupa, që më herët ka qenë shefi i seksionit për krimet në volum në komisariatin e Policisë Kavaj. Po ashtu, kryekomisar Erdit Reçeku, nga shefi i komisariatit numër 6 në Tiranë, emërohet shef sektori për krimet në volum në Drejtorinë Vendore të Policisë Elbasan. Në vendin e tij, në krye të komisariatit numër 6, emërohet kryekomisar Edvin Peçi, i cili më parë drejtonte komisariatin e Bulqizës.